Çështja e dinarit, qasja e Kosovës dhe Serbisë ndaj saj, asociacioni komunave me shumicë serbe në Kosovë, presioni që po i bëhet Kosovës, por dhe kërcënimi i vazhdueshëm për konflikt nga ana e Serbisë. Të gjitha këto ne do t'i diskutojmë në një intervistë në këto momente me profesorin amerikan drejt për drejt nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Eduard Joseph, njëkohësisht edhe analisti politikave ndërkombëtare dhe njohës shumë i mirë i zhvillimeve në Ballkan. Zoti Joseph, përshëndetje nga Tirana, nga 2 CNN dhe ju falenderojmë shumë për këtë intervistë. Good to be with you. Jam i gëzuar që jam me ju. Takimi i 4 në Bruksel në nivel kryenegociatorësh për çështjen e dinarit nuk ka sjellë sërish asnjë zgjidhje. Dhe këtë herë ishte Serbia ajo që nuk pranoi propozimin e Miroslav Lajçak. Ndonse presioni bëhet palës kosovare, a është Serbia ajo që po mban pezull këtë çështje, zoti Joseph, duke e kushtëzuar me asociacionin? Apparently that's what's happening. Nëse duket kjo është ajo çfarë po ndodh. Pristina is that Prime Minister Kurti me kryeministrin Kurti on the principle of transparency. Jam pikërisht duke patur parimin e transparencës së çështjes. Incoming transaksioneve të parave që vinë nga Beogradi. That's correct. More Dhe mendoj importantly, se kjo është përqafje e duhur, por kjo është edhe në mbështetje të vetë SBA-ve level of consultation dhe pas shumë konsultimeve me serbët e Kosovës, as well as the United States, the European ashtu edhe me palën amerikane dhe ato europiane, to Serbia to është ensure that this çfarë ju është thënë sot Serbisë që ta pranojë pikërisht këtë çështje. the principle that Por parimi që kryeministri Kurti është që duhet të ketë transparencë të transaksioneve financiare të parave që vinë nga Serbia. Dhe kjo është për të siguruar që popullata serbe të jetë e mbuluar dhe nga ana financiare dhe çdo gjë të jetë e drejtë. Pikërisht për fondet në të cilët ata varen. Dhe kjo është çështja kryesore. Dhe prandaj shumë institucione janë pikërisht për të mbuluar këtë lloj fakti. Po, por përse çështja e dinarit është shndruar në një përplasje të vazhdueshme mes Kurtit dhe partnerëve ndërkombëtar, kryesisht edhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe si e gjykoni ju vendimin që ka marrë kohë më parë Banka Qendrore e Kosovës? The decision that was taken earlier was not done with proper consultation. Ky vendim nuk u mor me konsultimin e duhur në atë kohë. We have to remember here. Dhe këtu duhet të kujtohemi që duhet mbrojtur edhe sovraniteti i Kosovës. Dhe për këtë kam shkruar edhe një raport dhe jam një mbështetës i fortë i sovranitetit të Kosovës. Dhe i gjithë destabilizimi i Ballkanit ka të bëjë me ruajtjen e kufive të sotme të Kosovës. Dhe kjo shpjegon se si kryeministri Kurti e ka tejkaluar tashmë këtë pengesë. Dhe që me sovranitetin vjen gjithashtu edhe përgjegjësia e qeverisjes. Dhe për mbrojtjen e qytetarëve, duke përfshirë edhe ata të komunitetit serb. Për të ruajtur pikërisht veçanërisht pjesën veriore të Mitrovicës. Sepse ai është edhe kryeministri i atyre qytetarëve. Sepse nuk flasim vetëm për qytetarët në veri të Kosovës, po për të gjithë banorët dhe shtetasit e Kosovës. Dhe nëse nuk do ta bënte këtë lloj hapi, atëherë ai nuk do të përmbushte përgjegjësinë që ka si qeveri. Diplomati Gabriel Escobar është shprehur jashtëpër me kryeministrin Kurti pak kohë më parë para vizitës së tij të fundit në Kosovë. Me Kurtin kemi probleme komunikimi, ka thënë ndër të tjera Escobar.
Ai ka pozicionuar Albin Kurti në një tjetër nivel, duke i përkeqësuar marrëdhëniet me partnerin strategjik të Kosovës, që janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Well, he certainly aggravated the communication, and as you see from Në fakt, ai mund duket se kur e ka agravuar komunikimin. that's his position. There's frustration with the Dhe veçanërisht frustrimin e tij me qëndrimin amerikan. Kosovo. And that creates, of Dhe kjo course, krijon sigurisht for një other diplomats, mos komunikim in edhe me Belgrade diplomatët veçanërisht exploit në Beograd, të cilët e shfrytzuan këtë lloj rasti. Belgrade responsible. So these are Pra, decisions. to janë vendime që kryeministri Kurti i ka marrë That he benefits in some way from having a dhe difficult duke relationship. parë pikërisht që serbët e kanë shfrytzuar këtë lloj momenti To consult the United States and to work dhe closely. çfarë duhet të bënte ishte pikërisht që të konsultohej më herët me Shtetet e Bashkuara, Not meeting his principles, his understanding. por of, gjithmonë duke mos shkelur parimet dhe mirëkuptimin e një vendi të pavarur dhe sovran. Kosovo is a country that has Sepse nuk do të harrojmë që Kosova ka vende fqinje që jo gjithmonë ja duan të mirë dhe që ende nuk e njohin. like Russia and China. And given that Dhe me reality, influencën nga Rusia dhe Kina, states needs dhe a që good Kosova duhet gjithmonë të ketë marrëdhënie shumë herë më të fortë edhe me Shtetet e Bashkuara. country, but the reality is no country. Dhe is realiteti completely është që asnjë vend nuk është plotësisht sovran dhe kjo duhet kuptuar edhe nga pala kosovare. Smaller countries like Kosovo definitely need Dhe vendet e to vogla maintain- si Kosova kanë pikërisht nevojë për mbështetjen e një aleati të madh. Nga ana tjetër, Bashkimi Evropian po i bën presion Albin Kurtit për themelimin e asociacionit. Një kërkesë e tillë ka ardhur dje edhe nga zëdhënësi i BE-s Peter Stano. Nëse Kurti zbaton marrëveshjen e Ohrit, a humbet Kosova shansin e vetëm që është njohjen de facto nga Serbia? I tell you, it's an important question that you ask, and it's actually not Kjo clear. është një pyetje shumë e rëndësishme dhe përgjigjja nuk është se do të jetë plotësisht e qartë. And its predecessor agreement in Ajo çfarë është firmosur nga paraardhësi i Kurtit sides, and that's clear. The është pikërisht një marrëveshje që është e qartë. that the US and EU hold each side accountable. Dhe që duhet BE-ja dhe SBA-t të mbajnë të dyja palët përgjegjëse për zbatimin e asaj marrëveshjeje. The Quint Group put forward a proposal on the statute, which Dhe pikërisht këtu u vu edhe një propozim mbi statutin e asociacionit. in my view, his position of insisting on a signature by Belgrade is reasonable. In my Dhe view, këmbgulja e SBA-ve dhe BE-s për firmosjen nga pala e Serbisë është e arsyeshme, for him to submit the statute that has been dhe ky proposed by- statut duhet të zbatuar. to the Constitutional Court for review. So Dhe both kjo of duhet those- çuar edhe para gjykatës kushtetuese për rishikim dhe rishqyrtim. The statute to the Constitutional Court is not instantly implementing the Dhe duke association. çuar statutin në gjykat nuk do të thotë një zbatim i menjëhershëm i marrëveshjes, Opinion por marrjen e një opinioni that the government of Kosovo could take që and qeveria e with Kosovës duhet ta marrë parasysh consultation. And I agree with dhe Mr. Kurti. bie dakord me kryeministrin Kurti It's important to press the question of që është e rëndësishme as well, because që President Vučić has të bëhet publicly kjo
pyetje përpara gjykatës kushtetuese edhe për Serbinë, nëse ata do të bien dakord me këtë lloj opinioni dhe të firmosin marrëveshjen. Ndërkaq, paralelisht me përpjekjet për normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën, presidenti Vučić i ka shtuar kërcënimet ndaj Kosovës për konflikt. A kanë këto kërcënime një bazë reale dhe a intereson Serbisë sot një konflikt i vërtet në Ballkan? I'm sorry, I didn't quite get your question. There was a... Më falni nëse mund ta përsërisni edhe një herë pyetjen, ju lutem? Question. Ndërsa vazhdojnë përpjekjet në Bruksel për të normalizuar marrëdhëniet mes Kosovës dhe Serbisë, nga ana tjetër, presidenti Vučić shton kërcënimet për një konflikt të mundshëm në Ballkan. Siç ishte edhe rasti i Banjskës në 24 shtator. Janë këto kërcënime që kanë një bazë reale apo janë thjesht një propagandë e Aleksandr Vučić, janë kërcënime propagandistike? Look, I think there are two questions there. First, there's the question of holding Serbia accountable for its actions. A nëse duhet mbajtur Serbia përgjegjëse për Banjskën? And then second is we have the question of Dhe e dyta, ku kemi pyetjen to take from President nëse kërcënimet duhet i marrim realisht. What I have said Exactly. is that the policy of the United Çfarë States and unë thash më herët është që politika e BE-s dhe SHBA-ve and on mbi Belgrade Prishtinën dhe Beogradin kanë qenë të ekuilibruara pressure on me shpresën që fails to comply with its obligations. Prishtina të përmbush detyrimet e veta. Sending the mayors by force into the north, into the four municipalities. Veçanërisht për sa i përket incidentit të quajtur së bashkiakëve të zgjedhur me forcë në zyrat e bashkive. For that are still in place. Dhe fakti është që ata janë ende sot e kësaj dite që flasin. On the 29th of May, Në 29 maj, serbët protestuan në Zvečan dhe sulmuan KFOR-in, dhe që ishte një sulm i ashpër. Ku një dyzinë e ushtarëve të KFOR-it edhe u goditën në rënd. Dhe lajmi i fundit që unë di që 2 prej ushtarëve kanë humbur dëgjimin për shkak të tronditjes. Dhe nuk pati asnjë kritik ndaj Beogradit për këtë. Dhe pam që këto sulme ishin të planifikuara. Dhe kërkonin pikërisht një parapërgatitje. Dhe që veçanërisht KFOR-i nuk ishte ende i ndërgjegjshëm për llojin e organizimit që po ndodhte brenda territorit. Dhe ky ishte një gabim sepse 2 javë më pas njësitë speciale rrëmbyen 3 punonjës të policisë së Kosovës. Dhe në takimin në Bruksel midis kryeministit Kurti dhe presidentit Vučić, të gjithë kritikuan Kurtin dhe as kishte asnjë lloj kritike për presidentin Vučić dhe Serbinë. Dhe sërish 10 ditë më pas patët pikërisht incidentin e tmerrshëm të Banjskës. Dhe në tetor kur Kurti pranoi kushtet, Borrelli fajsoi të dyja palët. Dhe 2 javë më pas, kryeministja Brnabić i çon letër Brukselit që thonë që nuk e njohin Kosovën dhe kjo nuk është pjesë e marrëveshjes së Ohrit që kanë nënshkruar. Po ju them që ky është modeli që po ndiqet. Që nuk është mbajtur ende deri tani përgjegjës Beogradi për veprimet e veta.
It continues in Banska because we see Dhe kjo u bë incidenti në Banjë sepse is that Vullin has been said to është fakti resign. që Vullin ishte gati për të dhënë dorëheqjen dhe kjo ishte thjesht vetëm një veprim që duhet ta bënte më përpara. Calling for Greater Serbia. Dhe bërinte pikërisht thirrje për Serbinë e Madhe. Po. And Milan Radojičić, who was seen Dhe at Milan the scene, Radojičić që u pa në vendngjarje is not in prison. nuk është sot në burg, pavarësisht gjoja gjykimit fars që u bë në Beograd. Be arrested. So this is the problem. I Pra, think this is the mistake is this. Ky është problemi dhe problemi më kryesor është që ka një çekuilibër ku mbahet Prishtina përgjegjëse më shumë dhe Beogradi fajsohet gjithmonë më pak. Ishit shumë i qartë. Ndaj dhe rritet niveli i kërcënimit për Kosovën. Ishit shumë i qartë në këtë shpjegim, zoti Joseph, të këtij modeli që po ndiqet kundrejt Kosovës dhe Serbisë. Kjo është dhe arsyeja ndoshta që Serbia ende nuk është sanksionuar dhe Kosova po. Por pyetja që unë kam është, pse po ndiqet ky lloj modeli? Kujt intereson? Përse Serbia vazhdon ende të përkëdhelet ose të mbahet me të mira nga ana e Bashkimit Evropian? Pse ka krahët e mbuluar ende Serbia nëse është për ta përkthyer? Po. Përkëdhelje nga SBA-t. And yes, I'll give you my answer. Dhe po ja përgjigjen time. Të ndershme, të sinqertë. With our national broadcaster in the United States, we call PBS, Public Broadcasting System. Ne kemi transmetuesin ton publik PBS këtu në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe that the US by its posture towards Belgrade is projecting fear. Që kjo mbështetje e ndaj Beogradit transmeton një lloj frike. And that in turn President Vučić interprets this as weakness, correctly. Ndërsa në fakt presidenti Vučić këtë lloj mbështetje shikon si një dobësi dhe e ka një versim korrekt të asaj që thot. And this is creating the opportunity for this constant manipulation. Dhe kjo krijon pikërisht një manipulim që përfituesi këtu është Rusia. Sepse ajo kërkon që situata në Ballkan të jetë jo e qëndrueshme. Dhe pazari që po mundohet këtu të identifikojnë SBA-t është municioni serb të ketë mundësi dhe hapësirë të shkojnë në Ukrainë. Pra ka municion luftarak që prodhohet në Beograd dhe në këmbim Rusia dhe Serbia lejohen që të kenë municion politik. Duke përfshirë edhe manipulimin e medias. Dhe ky për mendimin tim nuk është një pazar i mirë, sepse Serbia bën para të madhe duke shitur armatime. Dhe kjo për mua nuk është bamirësi. Pra që Serbia mos ta ketë në municion dhe të mos shkojë në Ukrainë, sepse ata kanë goxha të ardhura nga shitblerja e armëve. E qartë. Dhe në të shkuarën ne e kemi parë ku ministra serb kanë përfituar nga kjo lloj tregtie. Nga shitjet e municioneve luftarake. Dhe për mua ky nuk është një pazar dhe një ndërmjetësim i mirë. Sepse parat e shitjes ndikojnë pikërisht me influencën ruse në Ballkan. Por gabimi është që ne si SBA po e tolerojmë këtë. Dhe
kjo po bën që Rusia të përfitojë dhe ta mbajë Ballkanin të paqëndrueshëm. E qartë, pra një pazar që në Serbi të prodhohen armë për Ukrainën, Serbia të përfitoj para, ndërsa Ukraina municione dhe armët që prodhohen, dhe kjo është në interes të Bashkimit Evropian, përderisa Ukrainës i duhen armë për të luftuar kundër Rusisë. Ky është pazari, zoti Joseph. Apparently this is the bargain. Me sa duket, ky është pazari. Por I can't say here that I have some proof that nuk mund të them që kam prova që kjo është e vërtetuar apo fakte. Por jep një mënyrë shpjegimi për çfarë ka ndodhur deri tani. E kuptoj, por pyetja që kam. Dhe më lejoni ta mbaroj. In my view, this is the product of weak diplomacy. Dhe për mendimin tim kjo është diplomaci e dobët në nivel. Serbia is an EU candidate. Sepse Serbia është një vend kandidat I BE-s. That is some kind of so-called neutral country. Dhe nuk është një vend me status neutral. In some other part of the world that has no possibility to join the European Union. Në një pjesë tjetër e botës do ketë mundësinë që të jetë pjesë e BE-s. That gets significant amount of assistance from Dhe që merr shumë asistencë nga Bashkimi Evropian. Dhe veçanërisht me fonde të mëdha nga Europa që shkojnë në Serbi. Dhe për mua ky është një prodhim I një diplomacie me nivel të dobët. Dhe pushtimi I Ukrainës nga Rusia ishte një moment që e gjithë Europa të merrte një vendim së bashku. Dhe shumë vende të BE-s kanë marrë vendime të vështira, duke përfshirë këtu Gjermaninë, Francën dhe shumë vende tjera. Dhe Serbia është lejuar që të marrë vendimet e veta dhe ky është një diplomaci e një niveli shumë të ulët. Ishit I qartë, zoti Joseph, ndoshta ne nuk kemi prova, po mund të bëjmë një konstatim që ky lloj pazari mund t'i shtojë edhe më shumë oreksin Serbis për territor në Ballkan, apo edhe për të krijuar destabilitet me ndihmën e Rusisë. Kjo mund të jetë pasoja. Well, this is the point. When you and I speak about this, kur ne të dy flasim për këtë, with some evidence. So mund të flasim me prova. For years, Alexander Vulin dhe shikojmë me vite që Alexander Vulin flet hapur për botën serbe. Dhe si mundet që një zyrtar të flas hapur me një ide provokative dhe të rrezikshme? Një koncept që është I ngjashëm me që ndrimin politik të Rusisë ndaj fqinjve të vet dhe një politik e ngjashme me çfarë Miloševići bënte në vitet 90. Kur Aleksandar Vučić ishte ministri I informacionit të qeverisë serbe. Kjo nuk është se unë edhe ti nuk kemi të dhëna për ta thënë këtë lloj fakti. Dhe po shikojmë paqëndrueshmërinë. Jo vetëm në Kosovë dhe në Banjsk, po e shikojmë edhe në Malinezi, e shikojmë edhe në Bosnjë dhe në vende tjera. I vetmi vend ku nuk e shikojmë paqëndrueshmërinë është Shqipëria. Dhe gjithashtu dhe Kroacia është që fakti që popullata serbe edhe në Kroaci nuk është pjesë e vendimarrjes së shtetit. Por në tre vendet e tjera, Kosovë, Malizi, Bosnjë Hercegovinë,
ka një ndikim shumë të fortë nga Beogradi. Po. And this is the policy and a policy of producing Dhe kjo është stability. politika e prodhimit të paqëndrueshmërisë në të gjithë rajonin. E qartë. Ju falenderojmë shumë, zoti Joseph, që i ndat opinionet tuaja me ne në këtë intervistë në A2 CNN. Faleminderit. Thank you very much. Faleminderit dhe juve.